Tragjedi në Maliq, zjarri i shkruan shtëpinë, humbën jetën nënë e birë si pasojë asfiksisë, ndërsa vajza e familjes dërgohet në gjendje të rëndë në spital. Prokuroria e Tiranës çon për gjykim 20 në punës me akuzën për shpërdorim detyre, abuzuan me fondet për fermerët. Kallëzimi u bë nga Ministria e Bujqësisë. Edi Rama premton ndërtimin e godinave të reja për të gjitha institucionet e drejtësisë. Kryeministri thotë se investimi do të sjellë rritjen e performancës së tyre. Përshëndetje nderuar teleshikues, ky është edicioni informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Një tragjedi e rëndë është shënuar sot në Maliq, ku zjarri i rënë në një banesë ka shkaktuar 2 viktima. Një grua dhe djali i saj i mitur kanë humbur jetën si pasojë e asfiksisë, ndërsa vajza është dërguar në spitalin e Korçës në gjendje kritike. Shkaqet e zjarrit që shkrumboi shtëpinë e familjes Azizllari nuk dihen ende. Nënë e birë humbën jetën tragjikisht këtë të diel në Maliq nga asfiksia, pasi zjarri shkrumboi shtëpinë e tyre. Pjesëtarët e familjes Azizllari nuk mundën të dilnin dot në kohë nga banesa dhe përpasojë gjetën vdekjen. Viktimat janë Mejreme Azizllari dhe djali i saj 14 vjeçar. Ndërkohë, edhe vajza e mitur 6 vjeçare e familjes është transportuar me urgjencë në spitalin rajonal të Korçës, ku mësohet se është në gjendje kritike për jetën. Banorët kanë rrëfyer momentin kur panë se shtëpia e familjes Azizllari ishte djegur plotësisht dhe mësuan për tragjedinë e rëndë që kishte ndodhur. Dhe kur dola, kur shikoja fëmija qante në obor, tash një Allah me mimi që e ka lënë fëmijë të qaj, tash unë, kur vete unë qartë të shikoj një, ishte shkrum pizi ishte, thresë kom shumë këtu, që që ndodhi dhe kjo orimi, tash unë pa hajtë nuk e shikoj do qa ka ndodhur, hajtë shikoj e vetë, kur vajta ma atje qartë të shikonim, pasaj ra derës me kembë kjo, hymë atje, neve të roqëm djalin për kembë që doli për jashta, ati ishte shkrum. Asa çukë si bin të lesh nuk e do të dashi nuk e mbledh do të beten më ka zënë zemra që vdiqja. Po nëna e fëmijëve ku ishte? Po ne nuk e dini, pastaj kur na erdhi policia dhe thanë që është brenda. Pa nuk e pam në brenda, po ta kishim paqën trequr dhe atë. Po bashkëshorti i Mejremes. Në punë ishte katra, ai mëruar me erdhi ai zuri kokën me dorë. Të shikoj fëmijët, thoshte fëmijët i mori ambulanca i thamë neve. Shkaqet e zjarrit tragjik nuk janë zbardhur ende, ndërsa forcat e policisë dhe grupi hetimor kanë shkuar në vend ngjarje. Prokuroria e Tiranës ka marrë të pandehur 20 punonjës të Ministrisë së Bujqësisë të akuzuar për shpërdorim detyre. Ata dyshohen se kanë abuzuar me fondet për fermerët. Bëhet fjalë për para që duhet të shkonin për blerjen e gjetëve, luftimin e barazisëve në bujqësi dhe sistemin e monitorimit të hidrovoreve me kamera. Në ndyshimet se kanë shpërdoruar detyrën, 20 në punës publik u morën të pandehur nga Prokuroria e Tiranës për fondet e Ministrisë së Bujqësisë që duhet të shkonin fermerëve në zona të ndryshme të vendit. Hetimet nisën pas kallëzimit të bërë nga vetë institucioni, pas auditimit të kontrollit të lartë të shtetit për 7 procedura prokurimi të zhvilluara kryesisht me negocim pa shpallje. Fondi i vendosur në dispozicion ishte 525 milion lek në total, pa TVSH. Procedurat për të cilat u konstatuan shkelje kishin të bënin me prokurimet për shpenzime mbrojtje e bimësh dhe luftimi parazitëve në bujqësi, për blerje e pajisjesh për shërbimin veterinar, motocikleta, kaska, veshje, doreza dhe çanta, blerje e kafshësh të llojit gjedh për dëmshpërblimin e fermerëve të dëmtuar nga dermatoza nodulare e gjedhit, si dhe për sistemin e monitorimit me kamera për hidrovoret. Vision Plus ka siguruar emrat e 20 funksionarëve publik, të cilët prokuroria e dyshon se kanë shkelur ligjin, duke kryer një testim fiktiv të tregut. Ata rrezikojnë deri në 7 vjet heqëlirie nëse gjykata i shpall fajtor. Policia e Tiranës sekuestroi 10 kg kanabis sativa, në pranga përfunduan 2 persona, Shaban Haka dhe Ilir Topalli, të cilët u arrestuan në aksin rrugor Nikël Fushkruj. Policia i prangosi në flagrancë duke transportuar me automjet 2 thas me kanabis sativa. Ashtu uniformat blu sekuestruan një armë gjahu pa leje, një automjet dhe 3 aparat celular.
Kryeministri Edi Rama dha sot lajmin se brenda vitit 2030 institucionet e drejtësisë do të jenë në godina të reja. Përmirësimi i infrastrukturës sipas tij do të rrisë performancën. Lidhur me aksionin për lirimin e hapësirave publike, Rama tha se zonat e çliruara do t'i nënshtrohen rikonceptimit urban. Qeveria do të marrë përsipër rikonstruktimin e plot të godinave të drejtësisë. Në episodin e radhës të podcastit Flasim, Kryeministri Edi Rama lajmëroi se ka ardhur koha për një transformim të plot të infrastrukturës së sistemit të drejtësisë. Po themi dobësinë e madhe në administrimin e infrastrukturës, në projektimin e infrastrukturës, në transformimin e infrastrukturës. Transformimi i infrastrukturës, transformimi i godinave pa projektet besueshme është mision i pamundur. Përfundimisht kemi vendosur që edhe këtë mision ta marrim përsipër vet. Dhe në Shqipërinë 2030 të kemi një infrastrukturë tërësisht të transformuar të godinave drejtësisë, sepse nuk mund të vazhdojmë me arna, nuk mund të vazhdojmë më me hapësira dhe me mjedise gjykatash e prokurorish janë shumë larg sqenie dinjitoze, nuk mund të vazhdojmë më me ushtësira që pastaj përkthehen edhe në një performancë që lë shumë për dëshiruar. Kreu i qeverisë u ndal dhe tek aksioni për lirimin e hapësirave publike, duke cilësuar si një operacion kirurgjikal për vendin, që do të vijojë deri në pastrimin e plot. Është një operacion i cili do të vazhdojë në mënyrë kirurgjikale në çdo pjesë të organizmit urban të vendit, në çdo pjesë të organizmit urban të kryeqytetit. Dhe do të pastrohet çdo pjesë e prekur nga këta qiban të patolerueshëm. Kryeministri u shpreh se qeveria zotohet për të marrë përsipër çdo mision, që do t'i ofrojë vendit një jetesë dinjitoze në nivelet e vendeve anëtare të Unionit. Mjekët i bëjnë apel grave dhe vajzave të mos neglizhojnë kontrollet për të kapur në kohë kancerin e gjirit. Sipas bluzave të bardha, rastet me kancer janë shtuar, ndërsa sëmundja po prek gjithnjë e më shumë moshat e reja. Ndërsa numri grave që përballen me kancerin e gjirit po rritet çdo vit e më shumë, diagnostikimi nëpërmjet protokolleve të rregullta mjekësore është mënyra më e sigurt për të zbuluar sëmundje në faza të hershme. Mamografia mbetet ekzaminimi kryesor për gratë të moshës mbi 40 vjeç dhe gjatë muajit tetor numri kontrolleve është ndjeshëm më i lartë. Vetëm pranë Poliklinikës Qendrore në Tiranë kryhen rreth 70 mamografi në ditë. Muaji tetor është ai muaj që ka më shumë, le të themi, ka numrin më të madh të pacientëve që vinë dhe bëjnë depistimin, pra kontrollin për kancerin e gjirit. Numri është shumë i lartë në raport me muajt e tjerë, domethënë, shumë herë më i lartë. Brenda një dite ne realizojmë rreth 60 apo 70 mamografi. Edhe pse ndërgjegjësimi për kryerjen e mamografive është rritur vitet e fundit, sërish gjatë muajve të tjerë të vitit, numri grave që i drejtojnë qendrave shëndetësore mbetet i ulët. Kemi një ndërgjegjësim më të lartë dhe për zonat që janë zona më të thella dhe rurale, përveç se zonave qytetare që më parë, le të themi, ishin skeptik apo nuk ishin le të themi, sikleti por ajo që ka vëmë re ndër vite që ndërgjegjësimi i zonave rurale është më i lartë në vitet e fundit. Në muajt e tjerë ajo që vë re që le të themi numri që vinë ose pacientët që vinë është shumë më i ulët vetëm në rastet kur kemi një indikacion klinik. Por kanceri i gjirit prek edhe meshkujt, ku vetëm gjatë vitit të 2024 u regjistruan 14 raste të reja. Imazheristi Gulien Paloka thotë se mënyra e ekzaminimit është e njëjtë. Ekzaminimi për meshkujt, për sa i përket kancergjit, është i njëjtë si tek femrat. Do të thënë, protokollet ekzaminuese janë eko mame dhe mamografi. Kështu që është e vërtet, rastet janë shumë më të rralla të meshkujt, por që kemi edhe meshkujt që fatkeqësisht dalin me kancer gjiri. Ka evidentuar diçka, një informacion, ka prekur diçka dhe është drejtuar, le të themi, protokolleve pastaj nga, le të themi, mjeku i familjes apo onkologu, pastaj është dhënë për të bërë ekzaminim. Shërbimi kryerjes së mamografisë ofrohet falas gjatë gjithë vitit në 16 poliklinika dhe spitalet në të gjithë vendin, si dhe në 2 njësitë e lëvizshme të mamografisë.
Edhe pse euro po këmbehet në minimumin historik, Fondi Monetar Ndërkombëtar thekson se kursi duhet të vijojë në regjim të lirë. Kursi i këmbimit duhet lejohet të përshtatet më fleksibël ndaj zhvillimeve të tregut, ndërsa ndërhyrjet e Bankës Qendrore duhet të mbeten një mjet në funksion të përmbushjes së mandatit primar, atij të stabilitetit të çmimeve dhe për të zbutur luhatjet që burojnë nga faktor spekulativ, thanë përfaqësuesit e FMN-s gjatë një takimi me guvernatorin Gent Seko dhe ministrin e Financave Petrit Malaj. Nga ana tjetër, Seko shpreh se rritja ekonomike e Shqipërisë do të jetë e qëndrueshme dhe se inflacioni do të arrijë nivelin objektiv në 2026. Ndërsa ministri Malaj u ndal te turizmi, duke nënvizuar objektivin që deri në vitin 2030 të gjenerohen 6.6 miliardë euro të ardhura vjetore nga rritja e kësaj industrie. Pavarësisht numrit të lartë të vizitorëve në Pogradec, turistët preferojnë më tepër qëndrime ditore në qytetin liçenor. Operatorët kërkojnë mbështetje me qëllim që të huaj ta zgjedhin si destinacion disa ditor për të pushuar. Pogradeci konsiderohet si një qytet tranzit për vizitorët dhe shumë rrallë është bërë pjesë e paketave turistike disa ditore që ofrojnë agjencitë. Për ta ndryshuar këtë fenomen në qytetin liçenor u mbajt një takim me Unionin Turistik Shqiptar dhe përfaqësues të agjencive, të cilave ju kërkuaj që Pogradeci të përfshihet në këto paketa në mënyrë që të rriten net qëndrimet e të huajve. Pogradeci mos e kemi më të fundjavë në periudhën e dimrit, por të jetë i mbushur gjatë gjithë ditëve të vitit. Kështu që besoj që në takim ne morëm disa mësime se si duhet të bëj bashkia vetë, po morëm edhe premtime nga operatorët turistik që do na mbështesin. Do të ofrojmë një paket spako minimumi dhe 2 net ose 3 net qëndrimi në Pogradec, sepse deri tash në fakt keq, është në shkaluar Pogradeci, ose ajo që ka qenë le të themi pjesë e kujtave tona ka qenë një drek Pogradec. Me atraksionet që ka potenciale, mund të ishte një ndër 5-6 destinacionet brenda Shqipërisë më të preferuar. Kujtim Dervishi nga shoqeta e restoranteve dhe bujtinave shqiptare u shpreh se Pogradecit i ka munguar vëmendja e qeverisë dhe Ministrisë së Turizmit për të zhvilluar më tej turizmin në këtë qytet. Unë mendoj që ministri i ardhshëm duhet patjetër këtë takim që neve bëmë sot me operatorët turistik, ministri duhet të vej theksin këtyre takimeve, duhet vi pikërisht në këto vende, në këto rrethe që kanë turizëm, por nuk e kanë të zhvilluar. Kështu që është e domosdoshme që bashkëpunim me pushtetin vendor, qeveria shqiptare duhet vej dorë ke ky qytet i cili ka atraksione pafund. Unioni Turistik Shqiptar synon që në 2027 të shfrytëzojë aeroportin e Ohrit për të sjellë turistë organizuar me charter. Kam një kompani polake dhe çeke, të cilat sjellin turistë në Ohër, domethënë ka shumë vite që operojnë, dhe ne kemi negociuar që t'i kalojmë një pjesë tyre t'i kalojmë në Ohër, domethënë chartera do vinë në aeroportin e Ohrit sepse nuk ka Pogradeci aeroport. Për periudhën janar-gusht 2025, numri i turistëve që janë akomoduar në hotelet e Pogradecit arriti në 95.528 persona. Nga këta 18.314 janë turistë të huaj, ose thënë ndryshe 6.000 më shumë se viti 2024. 14 të rinj kanë zgjedhur të studiojnë në bachelor për gjuhën e shenjave. Ky program i hapur për herë të parë vjen i ndërthurur me gjuhën shqipe, ata angleze dhe franceze. Anisa Ramazani dhe Daniel Nozli janë ndër studentët e parë që ndjekin programin e ri të studimit Gjuhë Fronge dhe Gjuhë e Shenjave Shqipe në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja. Ata e shohin këtë deg si një mundësi unike për të afruar më shumë në botën e komunikimit pa barriera. Sot unë jam pjesë e universitetit në një degë cila është shumë e përshtatshme për ne, Gjuhë Fronge e Gjuhë Shenjash. Mendoj që ndihem e barabartë si bashkëmoshatarët e mi dhe shpresoj shumë që të ardhmen të jem një mësuese shumë e mirë për fëmijët që nuk dëgjojnë. Në Shqipëri nuk ka qenë asnjëherë mundësia për të rinjtë që nuk dëgjojnë, të cilët të ndiqnin universitetin. Dhe unë mendoj që ka ndryshuar shumë edhe qasja që është drejt edukimit e njerëzve që nuk dëgjojnë. Unë ndihem shumë i lumtur, sepse më përpara të rinjtë që nuk dëgjojnë nuk kanë pasur mundësi të ndjekin universitetin dhe unë dëshiroj shumë që në të ardhmen të punoj si mësues. Po, unë jam i punësuar part-time dhe kryesisht në orarin e mbasditës. Pas një pune kërkimore dhe përgatitore që ka zgjatur rreth 3 vjet,
Ky laborator përkthehet sot si risi për arsimin shqiptar. Ai synon të nxjisë gjithë përfshirjen dhe të krijojë ura komunikimi. Kam patur mundësinë pra që për herë të parë të mbarojnë gjimnazin dhe rrjedhimisht të futeshin në një program të tillë studimi. Shumë emocionues do toja unë për gjithë pedagogët që japin mësim këtu, por nga ana institucionale dhe për ato përmbushjen e misionit që duhet ketë arsimi i lartë pra për të qenë sa më gjithë përfshirës dhe që komunikimi si i gjuhëve natyrore ashtu dhe i gjuhës shenjave, e cila tashmë njihet nga Këshilli i Evropës si gjuhë, të ketë një sukses sa më të madh. Në këto program do të studiojnë për herë të parë 14 student me një kurrikull që ndërthur gjuhën shqipe, franceze dhe angleze. Ky bashkëpunim mes Ministrisë së Arsimit, Shoqatës Kombëtare Shqiptare të Njerëzve që nuk dëgjojnë dhe Agjencisë Kombëtare të Kërkimit Shkencor dhe Inovacionit lindi nga nevoja reale e tregut të punës për interpret profesionist të gjuhës së shenjave. Teknologjia po gjen vend çdo ditë më shumë në shkolla. Një projekt i nxënësve të gjimnazit Qemal Stafa në Tiranë është finalizuar me krijimin e një roboti i cili rrëfen historinë e këtij institucioni arsimor. Inteligjenca artificiale dhe teknologjia po udhëheqin gjithnjë më shumë mënyrën se si nxënësit mësojnë dhe krijojnë në shkollë. Në gjimnazin Qemal Stafa, kjo lidhje mes dijes dhe inovacionit është bërë e prekshme përmes një projekti interesant, ndërtim të një roboti që rrëfen historinë e shkollës. Ky robot, i cili vjen në moton Koha takon kodin, sjell në jetë historinë përmes inovacionit dhe kreativitetit të nxënësve. Projekti që është realizuar është projekti Koha takon kodin dhe është një rrugëtim historik i gjimnazit Qemal Stafa ku ndërthuret tradita 100 vjeçare e tij me të ardhmen që brezi sot aspiron të ketë dhe ku teknologjia dhe aq më tepër inteligjenca artificiale ka një rol shumë të rëndësishëm në procesin e mësimdhënies dhe në atë çfarë globalisht kërkohet. Projekti në bashkëpunim me nxënës të gjimnazit Ibrahim Rogova ka ngjallur interes të madh duke u kthyer në shembullin se si e shkuara dhe e ardhmja mund të bashkëjetojnë. Për nxënësit, me sa duket, teknologjia nuk është vetëm argëtim, por një mënyrë për të mësuar më shumë, për të zbuluar dhe për të shprehur potencialin e tyre. Vajzat e Pogradecit në poshtën Tirana në volejboll duke treguar formën e shkëlqyer. Me këtë sukses, skuadra liçenore tregon se është pretendente për të fituar titullin kampion. Vajzat volejboliste të Pogradecit po tregojnë se janë pretendentet serioze për titullin kampion në këtë sezon. Pas fitores një javë më parë ndaj Dinamos, vajzat liçenore mposhtën këtë javë dhe Tiranën, një tjetër skuadër që synon fronin e volejbollit shqiptar. Në një sfidë të fortë të luftuar deri në fund, Pogradeci triumfoi me rezultatin 3-1 në një ndeshje ku çdo set u vendos në pikët e fundit. Skuadra e trajnerit Besnik Lisha fitoi setin e parë 25-21, ndërsa Tirana reagoi menjëherë duke barazuar ndeshjen me fitore 19-25 në setin e dytë. Seti i tretë ishte vendimtar. Megjithse Tiranaset kryesuan deri në 16-9, Pogradeci përmbysi rezultatin dhe fitoi 25-20. Seti i katërt solli rivalitetin më të madh të takimit, me kombinacione të bukura duke dhuruar emocione deri në fund. Por sërish ishin pogradecaret që triumfuan 25-23, duke mbyllur ndeshjen 3-1. Në fitoren e radhës spikatën Paula Gjata, Keida Kodra dhe Angela Mehmeti, të cilat po bëhen shtyllat kryesore të ekipit. Kemi dhe një ndeshje më shumë me Partizanin, gjë që duhet të luajmë dhe duhet ta marrim seriozisht atë ndeshje, por deri tani ne jemi vend parë dhe kemi treguar rezultate shumë të mira. Çdo ndeshje, sidomos me ekipet që pretendojmë për dal kampion, nuk është e thjeshtë absolutisht. Ne e morëm seriozisht në fillim të lojës dhe rezultati ishte ky që ishte 3-1. Me këtë sukses, Pogradeci ngjitet i vetëm në krye të renditjes, duke lënë pas Tiranën, Dinamon dhe Skënderbeun. Pikërisht në kryeqytet, Dinamo mundi në një tjetër ndeshje interesante Skënderbeun. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.